Një çift bashkëshortësh u plagos në një aksident rrugor këtë të hënë në aksin Mamurras-Tiranë. Ngjarja ndodhi gjatë paradites në afërsitë rreth rrotullimit të Thumanës, ku mjeti tip Benz me të cilin ata po lëvizin u përplas me barierat anësore të rrugës. Si pasojë e goditjes, morën lëndime të shumta në trup të dy bashkëshortët. Shkak dyshohet se u bë shpejtësia e lartë.